Luis, kisha një pyetje. Kishi më sakt. Pse ke hequr unazat? Kush jeni ju që pyesni? Juve. Kishi më sakt. Urimi më i bukur për ditën si më ka ardhur ka kanë Luis Illichin ku ka qara. Zot i mall. Ne më thonë më ka vesh gishti noi. Tani lere mos ti neglizho kështu pyetjet. Jo, më se... Se i ke ishur, unë nazgat? Kam allergjin gishta, janë fry, që gjithë... Tregoj gishtat, tregoj që ke allergji. Që me kam kështu, që gja ba, që gja ba, që gja ba, që gja ba. Pa, okej, të besuam, okej. Që kuptojnë dikush e ka ba vetë. Do dali një se s'bala, kuptojnë se s'ka kuptim. Se qa, po shkoj gjithë që a vëj, a ka kuptim. Pra të zotë.